Jona, kapitulli 2, paragrafi 11. Libri i profetit Jona. Kapitulli 2, vazhdojmë, paragrafi 11. Atëherë Zoti i foli peshkut dhe peshku e voli Jonan në breg. Fjala e Zotit ju drejtua Jonas për herë të dytë duke thënë: Qohu, shko në Ninive, qyteti madh, dhe shpalli atij mesazhin që po të urdhëroj. Kështu Jona u ngrit dhe shkoi në Ninive, sipas fjalës të Zotit. Ninive ishte një qytet shumë i madh përpara Perëndisë, që donte 3 ditë rrugë për ta përshkruar. Jona nisi të futet në qytet në një ditë rrugë dhe duke predikuar tha: Edhe 40 ditë dhe Ninive do të shkatërrohet. Atëherë Niniveasit i besuan Perëndis, shpallën një agjerim dhe u veshën me thes nga më i madhi deri te më i vogli nga ata. Kur lajmi i vajti mbretit të Ninivet, ai u ngrit nga Faraoni, hoqi mantelin e tij, u mbulua me thes dhe u ul mbi hi. Me dekret të mbretit dhe të mëdhejve të tij, shpalli dhe përhapi pastaj në Ninive një urdhër që thoshte: Njerëzit dhe kafshët, kopet dhe tufat të mos kërkojnë asgjë, të mos hanë ushqim dhe të mos pinë ujë. Por njerëzit dhe kafshët të mbulohen me thes dhe t'i thërresin me forcë Perëndis, se cili të kthehet nga rrugët e tij, nga rruga e tij e keqe dhe nga dhuna që është në duart e tij. Ku ta dish në ktheft Perëndia, në u pendoft dhe lent me njanë zemrimin e tij të zjarrt, dhe kështu ne nuk vdesim. Kur Perëndia pa atë që benin, do me thënë që po ktheheshin nga rruga e tyre e keqe, Perëndia u pendua për të keqen që kishte thënë se do t'u bente dhe nuk e beri. Por kjo nuk i pëlqeu as pak Jonas, i cili u zemrua. Kështu ai ju lut Zotit duke thënë: Ah, o Zot, a nuk ishte vall kjo që unë thoja kur isha akoma në vendin tim? Prandaj ika në fillim në Tarshish, sepse e dija që je një Perëndi i mëshirshëm dhe plot dëmshuri, i ngadalshëm në zemrim dhe me shumë dashamirësi, dhe që pendohesh për të keqen e hakruar. Tani pra, o Zot, të lutem, ma hiq jetën, sepse për mua është më mirë të vdes sesa të rroj. Për Zoti i tha: A të duket e drejtë të zemërohesh kështu? Atëherë Jona doli nga qyteti dhe ul në lindje të qytetit. Atje bëri një kasolle dhe ul nënte, në hije, që të mund të shikonte çfarë do t'i ndodhte qytetit. Atëherë Zoti Perëndi përgatiti një bim që u rrit përmbi Jonan, për t'i bërë hije kokës së tij dhe për ta çliruar nga e keqja e tij. Dhe Jona ndjeu një gëzim të madh nga kjo bim. Të nesërmen në të gdhir, Perëndia dërgoi një krimb që i ra bimës, dhe kjo u tha: Kur u ngrit dielli, Perëndia solli një erë mbytëse nga lindja dhe dielli i ra në kokë Jonas, që e ndjeu veten të ligështuar dhe kërkoi të vdesë, duke thënë: Për mua është më mirë të vdes sesa të rroj. Perëndia i tha Jonas: A të duket e drejtë të zemërohesh kështu për bimën? Ai u përgjigj: Po, është e drejtë për mua të zemërohem deri në vdekje. Por Zoti i tha: Ty të erdhi keq për bimën për të cilën nuk je munduar dhe nuk e ke rritur, dhe që një nat u rrit dhe një nat mbaroi. Dhe mua nuk duhet të më vijë keq për Niniven, qytetin e madh, në të cilin ka 120.000 veta që nuk din të dallojnë të djathën e tyre nga e majta e tyre, dhe një sasi të madhe kafshësh. Amen fjales të Zotit. Ninive, qytet i madh, kryeqyteti i
i kryeqytet i armiqve më të mëdhaj, të mëdhoj, i armiqve më të mëdhej të popullit të Izraelit, kryeqytet i Asirisë. Dhe Perëndia thot se paullësia e tyre u ngrit përpara mejet, erdhi deri tek unë. Por pavarësisht se paullësia e Ninivasve i të i kaloi kufin njerëzor apo toksor dhe arriti deri në praninë e Perëndis, Perëndia din diçka ku të tjerët nuk e din ose të paktën nuk e llogarisin të tjerët për ta ditur. Sepse këto 120.000 veta banor të Ninivasit nuk e dalojnë të djathen nga e majta e tyre. Pra janë në pat dituri. Nuk din se çfarë u bëhet dhe se cili është vullneti i Perëndis. Dhe në pat diturin e tyre, sikurse Perëndia në kohet e pat dituris për ne tani në dhjatën e re, e dim shumë mirë se këto kohra i anashkalon. Pra në pat diturin e tyre u bën të pa udhë, ku paullësia e tyre arriti deri në qiell. Tani këtu kemi një Perëndi ku nga dhjata e vjetër na mëson se si vepron në çdo gjendje të jetës. Jemi rreth vitit 800 përpara Krishtit. Shkatërrimi i Izraelit u bë pas 75 vjetësh pas Krishtit, sikurse Asirit e rrethuan dhe e mposhten popullin e Izraelit. Dhe në 683, do më thënë rreth 50 vjetësh përpara nga këtu, Ninive u shkatrua. Por tani jemi në fillim të gjerave, 50 vjet më pas, më falni. Në fillim të gjerave, ku Ninive është në panjohuri të plotë se cili është vullneti i Perëndis. Perëndia e shikon Ninevin dhe paudhësin e tyre dhe tani është ora për të vepruar Perëndia. Do të veproj duke qenë besnik në fjalën e tij, dhe besnik në karakterin e ti, dhe besnik në dashurin e ti. Pra, me besnikëri do të veproj. Dhe kështu do të thërras një njëri të veçant nga populli Izraelit, nga populli ku rrezikohet nga Asirianet, me shkatërrim të plot ku me të vërtet u bë rreth 75 vjetësh më vonë. Dhe do t'i jap një urdhër. Pra do t'a dërgoj Perëndia për para shkatërrimit, për shkak të paudhësisë së Niniveve, do të dërgoj Perëndia fjalën e tij. Fjalën e tij në mënyrë që njeriu të mos mundet të shfaqsohet dot. Leç është e shkruar dhe nuk do të harrojmë se ky ungjill i doktrinës të shëndosht, fjala e vërtet e Perëndis, jo ungjillet të tjera, por ky ungjill do të predikohet në të gjithë faqen e dheut përpara se të vinë barimi. Përpara se të mbaroj Ninive, Perëndia, sikur se bën për herë, dhe se sikur do të bëj edhe në ne dhe në të gjithë faqen e dheut, tani në ditët e fundit, do të dërgoj fjalën. Tani problemi është se sjellja e shërptorit të Perëndis, sjellja e njeriu të shenjt të Perëndis, i cili nuk pushon njeriu së qeni njeri, dhe nuk ndalon së qeni zemra e ti trathare dhe shumë e pabes. Atëherë pra është shumë e rëndësishme si mësim
që nga njëra anë të shohim Perëndin se si vepron, kurse nga ana tjetër në paudhësi të plot Ninivet se si do të veprojnë kur të vi fjala Perëndis tek ta. Por më e rëndësishmja për ne është që të shohim se shërptori i Perëndis si do të sillet kur të marr urdhër të përcaktuar me të cilin këtë urdhër nuk është ndakord as pak. Me urdhër të Perëndis. Ma a është e mundur që njeriu i Perëndis ta kundërshtoj urdhrin e Perëndis? A është e mundur shumë herë. Sepse njeriu ka zemër që dëshiron të sajat, njeriu ka mishin që ka pëlqimet e ti, dhe më e keqja apo më e mira akoma është se ka frym, pra që të mendoj, të daloj dhe të mundet të zgjedh dhe të vendos. Dhe jo na shërptor i Perëndis, por edhe ne sot shërptor dhe shërptore, që e jep Perëndia frymën e tij të shejt tek të gjithë ne për të profetizuar fjalën e Perëndis. Fjalën që Perëndia na jep. Fjalën ku Perëndia do t'i jap Jonas për të profetizuar, sepse është plot me frymën e shenjt dhe e ka përdorur me mënyra të ndryshme dhe në kohën e Jeroboamit të dytë për shpëtimin dhe për bekimin e popullit të Izraelit. Dhe vjen tani Perëndia e viziton dhe i thot: "Qohu Jona, shko në qytetin e madh të Ninivet dhe predikoju atyre duke ju thënë se paudhësia e tyre ka ardhur deri përpara mejet dhe informoj se për 40 ditë ka për të shkatërruar si qytet." Tani zemra e shërptorit të Perëndis. Ma unë këtë dua që ky popull të shkatërrohet dhe nuk e dua për mua, por e dua për popullin tim. E dua për vëllezrit dhe për motrat e mia. Të shkatërrohet armiku i tyre. Po, por dëshira jote është kundër vullnetit të Perëndis. Dhe vendos diçka shumë tronditëse. Duke i thënë, nuk bien dokord me urdhrin që më jep o Zot, me fjalën tënde të Perëndis. Për këtë arsye, vendosi me një vendim të qëndrueshëm që të largohet nga prania e Perëndis, sikur të themi sot të largohet nga kisha. Tani do t'i shohim në një mënyrë paralele, edhe dhjatën e vjetër, edhe dhjatën e re për ne sot. Nuk jam as pak ndokort me fjalën e Perëndis përsa i përket kësaj temet, ku për shembull thot se nëse kur vëron dhe shkel kurorën gruaja ime, unë nuk mund të martohem me, nuk bie në dokord. Kjo për mua është diçka jashtë logjikës. Kështu thot edhe Jona, nuk jam në dokord, është jashtë logjikës. Këtu është për të shkatëruar popullin yt nga këto armiq, kurse ti më dërgon për t'i shpëtuar. Unë e di se ti je Perëndi i mëshirshëm, i dhëmshur, i ngadalshëm në zemërim, dashamirësi dhe pendohesh për të keqen e hakruar. Por nëse pendohen dhe nuk i shkatëron ti, u zhdukem ne. Për këtë arsye mori një vendim të qëndrueshëm. Çfarë thot? Iku nga kisha për ne sot. Kurse për atë tha iku nga prania jote. Dhe çfarë bëri? Vajti në breg detit, në Job, gjeti një anije dhe në vend që të shkonte për në Ninive, u nis për në Tarshish, pra drejt Spanjës, larg popullit të Perëndis, larg pranisë të Perëndis, në mënyrë që të mos jem unë shkaku i shpëtimit të Niniveve, domethënë që të mos shkatërrohet populli i Izraelit përfundimisht nga unë. Dhe nga ana njerëzore është edhe logjike. Fjala Perëndis, mfali, fjala Jonas është logjike. Fjala Perëndis është jashtë logjikës. Për logjikën dhe për zemrën e Jonas. Dhe mori një vendim. U fut në anijen për në Tarshish, në vend që të shkonte për në Ninive. Por
u bleks me Perëndin. Është të mërshme për njeriu të bleksesh me vullnetin e Perëndis. Të bleksesh me forcën e Perëndis. Dhe ta them pak më sakt, të bleksesh me mëshirën dhe me dashurin e Perëndis, ku nuk te kalohet, sepse Perëndia është dashuri. Nuk mundet Perëndia të ndryshoj mendimin e ti, sepse Perëndia është dashuri. Ti ke mendimin që është kundër dashurisë të Perëndis, dhe e din se Perëndia, e përsëris dhe një herë tjetër, është i mëshirëshëm, sepse është i mirë, është dashuri, është i dhemshur, dhe të ndryshoj me mendimin e ti. Por, u bleks me të plotfuqishmin Perëndi që është dashuri. Dhe pa pritur, ndërsa Ania lundron të drejt Tarshishit, Zoti dërgoj një furtun të madhe në det dhe u bë një furtun e madhe edhe nga lartë edhe nga vetë dalkët të detit dhe Ania nuk lundron të dot. Një vuajtje e madhe për te edhe nga qili, por edhe nga toka. Dhe bëhet shkaku i vuajtjes të madhe për të gjithë sa janë në Atanie. Jonaj i din të gjitha gjërat. E din shumë mirë se ka të bëjë me Perëndin. Futet poshtë në hambaret e Anies, shtrihet të flej duke vendosur. Derisa ika edhe nga Perëndia edhe të vdes nuk prishpun. Por njerëzit luftonin atje me dalket dhe tani thanë, po çfarë do të bëjmë tani? Një keqe shumë e madhe, aty ku ishte gjithçka rregullt, e njihnin shumë mirë kohën dhe nuk parashikohej një det i till apo një keqe e till. Pra diçka ka të bëjë këto. Dhe gjithë secili kishte Perëndin e tij, sikurse edhe ne sot. Gjithë secili ka Perëndin e tij. Tjetri ka shen Jorgjin, flas për të krishterët. Tjetri ka shen Nikolën, tjetri ka apostullin Pjetër, tjetri ka shejtën Mari. Gjithë secili ka Perëndin e tij. Dhe njerëzit në padituri. Dhe thojnë tani do të shohim se ku është faji dhe vendosin që të lutet gjithë secili tek Perëndia e tij dhe të hedhin short dhe shorti i ra Jonas. Dhe vajtën dhe gjetën Jonan. Çfarë bën ti këtu? Ai në gjumë. Unë të vdes dua. Sepse nëse nuk do të vdes unë, do të shkojë në Ninive. Pra asnjë gjurm pendese për Jonan. Asnjë gjurm mëshiret edhe nga Perëndia për te. Një ndërhyrje me forcë e Perëndis për këtë çështje. Dhe thot, nëse doni të shpëtoheni, me hidhni në det. Unë nuk bije të vras veten në det, por ju po të doni të shpëtoni me hidhni në ujë. Dhe e pyetën. Na thuaj, cila e pse, nga na vjen kjo e keqe, dhe cila është vepra që do të bësh ti? E dyta, dhe e treta, nga ku vjen, cila është mënyra jote e së jetuarit, dhe nga cili popull i vjen, cilit popull pra i përket? Dhe Jona u përgjegj duke u përgjigjur, duke thënë, unë jam hebre, unë respektoj dhe dua Zotin Perëndi të qiellit dhe të dheut, i cili krijoi edhe tokën, edhe detin, edhe qiejt, dhe të gjithë u tremben. Dhe nëse doni të shpëtoheni, me hidhni mua në det. Ma ku të guxojnë ta prekun atë njeri? Por ja që dallka vinte akoma më fort, fortuna e gërsohej më tepër, dhe çfarë? U detyruan. E kapën dhe e hodhen në ujë. Dhe Jonaj asnjë gjurmë pendeset në shpirtin e tij. Ka të drejtë të plot. Perëndia ka të padrejtë. Bën të padrejtën. Unë do të bëj në drejtësinë time. Kujtohuni se drejtësia e njerëzit është si një robë e njollosur. Si një robë e njollosur, është plotësisht i sigurt Jona. Unë kam të drejtë, Perëndia këtu na bën të padrejtë. Por Perëndia nuk e ka që të vdes, Perëndia e ka për të punuar me te, për mision. Dhe urdhëron një peshk të madh
disa thojnë peshkaqeni i madh, apo disa thojnë balen. E këlltiti Jonan të gjallë për 3 ditë dhe për 3 netë në fund të barkut të këtij peshku të madh. Dhe aty në të 3 ditë nuk duroi dot më. Vazhdoi të pendohet dhe të lutet. Jo të pendohet të thotë se ke të drejtë o Perëndi, por të thotë po mirë, po shkoj. Dhe me then, ben një hap mbrapa, por shumë serios. Nuk e donë shpëtimin e një nivezvet, por donë shpëtimin e ti. E din çfarë do të thotë 3 ditë dhe 3 netë në bark të peshkut. Në fund arriti, u lut dhe tha, më fal o Zot Perëndi, unë do të flijoj me do të flijoj për para tejet me lutjen time dhe do të deklaroj se shpëtimi vjen nga Zoti. E din përsëri se Perëndia mund ta shpëtoj nga barku i peshkut. Nga barku i peshkut nuk ka gjë të pamundur për Perëndin. Është shumë besimtar dhe ka të drejtë të plot. E din shumë mirë se Perëndia mundet ta shpëtoj. Dhe me të vërtet, Zoti e urdhëroi peshkun që ta nxjerrë Jonan nga barku i tij. E nxori dhe e voli në breg të Izraelit. Dhe përsëri e vizitoi Perëndia dhe i tha në breg të Ninivesit më falni. Dhe tha, qohu tani, i tha Perëndia, të predikosh që të për popullin e Ninivasve. Dhe Jona e i detyruar, është ky mesazh tani, është i detyruar, por jo për pendesë dhe për kthim tek Perëndia. Duke qenë përsëri i bindur se ka të drejtë dhe siguri të plot për gabimin që bën Perëndia me te. Nuk mendon popullin tënd o Perëndi dhe mendon për Ninivet. Perëndia i thot, po, mendoj për Ninivet sepse në kohën e paditurisë unë i anash kaloj. Sepse nuk e din Ninivaset se cili është vullneti i Perëndis. Dhe deri sa ato nuk din, unë duhet t'i ndihmoj që të mësojnë. Dhe do të mësojnë vetëm kur unë të dërgoj fjallën time. Dhe do të dërgoj fjallën time vetëm në përmjet tejet që i e profet. Ma nuk jam në dokord, do të bej të biesh në dokord. Me të mirë, me të keqen, apo akoma më të vështirën, ti do të shkosh. Dhe unis të shkoj. Qytet, 3 ditë për ta përshkruar në këmbë, ka që i madhë. Dhe një ditë vazhdoj të ecë dhe të thërras duke thënë, pendohu një se për 20 ditë Perëndia dhe të shkatroj Niniven. Dhe Ninivesit në paditurin e tyre e dëgjuan fjallën e Perëndis, i besuan fjallës të Perëndis, erdi fjalla e Perëndis deri tek mbreti i tyre, u penduan, i rrëfyen mëkatet e tyre, shpresuan se nëse ju do t'i kthehen tek Perëndia, mund të gjejnë hir, u kthyen tek Perëndia dhe gjetën hir nga ai. Dhe tani, Jona në problem akoma më të madh. Po, thot, që më gjeti, duhej më mirë të kisha vdekur. Të mos kisha ardhur këtu, më mirë në barkun e peshkut aty ku isha. Nuk duhej të trembesha. Dhe vjen Perëndia dhe i thot, a është e mirë të zëmërosh kështu? Jona nuk flet, bëre një kasole dhe priti të shofë se çfarë do të bënte Perëndia. Shpreson akoma se Perëndia do të ndryshoj mendimin që ka, por nuk ndryshon Perëndia. Perëndia nuk është njëri që të ndryshoj. Nuk thot po edhe jo njëkohësisht, por duhet tani të ndihmoj Jonan. Mos val, Jonaj vjen dhe pendohet. Mos val do të gjej hir dhe mëshir nga Perëndia. Për këtë arsye, mbeti në diell, Perëndia urdhëron
të mbi një bim që në greqisht quhet kungull, gëzohet Jona me këtë bim të madhe, sikur se shijon atë hijen që po i bente ky kungulli, dhe pret me padurim të shoh fundin e çështjes. Çfarë do të ndodhë pra me popullin e Ninivasve? Por Perëndia ditën tjetër urdhëron një krimb të godas e lozën e kungullit dhe të thahet. Dhe aty Jona u zëmërua deri për vdekje. I ra diellin në kokë dhe një pyetje këto. Vallë, a ke arritur ndonjëherë që të zëmërohesh plotësisht në jetën tënde? Jo të mërzitesh, tjetër është që të humbësh shpresën nga vetja jote, apo të humbësh shpresën nga njerëzit, apo të mpakesh nga ato që don, apo të humbësh shpresën tek Perëndia. Këtë nuk e lej, nuk e uroj që të kemi ndodhur, na ketë ndodhur kur kjo. Mua më ka ndodhur dy herë kjo, dhe e lejoj Perëndia për të kuptuar se çfarë do të thotë se i humba shpresën tek Perëndia, e humba besimin tim. Por Perëndia na don. Perëndia e don dhe vjen dhe e viziton Jonan. I thot: "A është mirë të zëmërosh kështu, Jona, që u tha lozja e kungullit? Duhet ta shpjegoj." Dhe i zëmëruar si që ishte, por edhe i pa shpres tani me nga dashuria e Perëndis atë, nga hiri i Krishtit dhe nga bashkësia e frymës të shejt, nga thellësit e zemrës të ti del dhe thot se po, është mirë të zëmërohem deri për vdekje. Dhe kush? Njeriu i Perëndis. Profet i Perëndis, njeri i bekuar i Perëndis, ku vepra e të cilit është plotësisht me rezultat të mirë për hir se Perëndia e zgjodhi dhe e dërgoi në Ninive. Nuk dërgoi dikën tjetër, e mirë, ti nuk do të shkosh, do dërgoj dikën tjetër. Jo, ai mund ta përmbushte nëpërmjet frymës të shenjt vullnetin e Perëndis. Ai është i përshtatshmi dhe Perëndia njeh edhe zemrën ton, por tani edhe Jonan, veçanërisht forcën dhe mundësinë që ka. E din shumë mirë se do të mundet ta bëj, leqe nuk don. Dhe duhet ta bind, ta detyroj që të doj. Aty është ku i humbi shpresat plotësisht. Kur e humb shpresën njeriu? Njeriu e humb shpresën kur detyrohet nga Perëndia të bëj atë që nuk don, atë që mendon se ka të drejtë, aty ku mendon se ka gabim Perëndia, aty humb shpresën. A është mirë Jona të zëmërohesh? Po, është mirë të zëmërohem deri në vdekje. Më mirë të vdes, më mirë të kisha vdekur. Më mirë të vdes akoma dhe tani. Dhe vjen Perëndia për ta shpjeguar, por në të vërtetën Perëndia na shpjegon ne. Ti u zëmërove shumë për lozën e kungullit, për të cilën ti as nuk u mundove dhe as nuk e vadite dhe as nuk e mbole, e cila për një natë mbiu dhe u rrit dhe për një ditë përsëri u zhduk. Tani unë nuk duhet të më vije keq për një niven, për këtë qytet të madh, për të cilin u mundova, për të cilin e bera të shtohet, të shumohet, dhe për këtë qytet i cili ekziston ose vazhdon të jetë, të ekzistoj përsëri. Do më thënë, kuptove Jona, kuptove vëlla dhe motër, atë për të cilin ti e ke frikë dhe nuk e pranon, të cilin e ti e urren nga që ai të urren dhe është armiku yt, ti duhet ta duash. E pa besuesh me kjo. Perëndia e don shumë. Dhe e shëndëroi
Jonan, të vetmin shërbëtor që mund të dilte me rezultat në këtë mision, pavarësisht nga dyshimet, nga mendimi i kundërt i tij, e shëndroi në predikues të dashurisë në të gjithë botën të dashurisë të tij, për të shfaqur dhe për të deklaruar dashurinë e tij Perëndia për të gjithë njerëzimin. Pra Perëndia don që të shpëtohen të gjithë njerëzit, pa përjashtuar askënd, dhe të vinë në njohuri të së vërtetës. Por pyetja e madhe është, ti a don që të shpëtohen të gjithë njerëzit, edhe ai, atje, i cili të urren, apo tjetri i cili të akuzon, apo ai tjetri i cili të shan, apo ai tjetri i cili të stërmundon, ai tjetri që të urren? Perëndia don që ai njeri të shpëtohet. Ti a don? A e dëshiron diçka të tillë? Dhe përgjigja është, ndihmom, o Zot. Nuk mundem të kem një dëshirë të tillë, por ndreqe zemrën time në mënyrë që të doj me të vërtet zemra ime. Sepse nëse ndreq Zot zemrën time, do të shpëtohet edhe ai, edhe unë. Dhe ta themi përsëri. Nuk e dim nëse Jona u pendua. Nuk e dim nëse e kuptoi Jona. Nuk e dim nëse e rrefej mëkatin e tij përpara Perëndis Jona, dhe nuk e dim nëse e tha apo nuk e tha se ke të drejtë o Zot. Un jam i pavlerë dhe i pa forcë. Pra nuk e dim. Nuk na thot fjala nëse u porul Jonaja apo jo. Por një gjë dim. Se nga që të gjithë ne do të gjendemi në gjendje të tilla, në gjendje të ngjashme me njerëz të cilët nuk do të mundemi të kemi simpati për ta, që t'i duam as që diskutohet, me njerëz të cilët na bëjnë keq, që na urrejnë, për këtë duhet të dim shumë mirë se Perëndia don që ta duam të afërmin ton sikur veten ton. I afërmi yt mbase mund të jetë armiku yt. I afërmi yt mund të jetë ai që të urren. I afërmi yt mund të jetë ai që ka zili përpara teje. Ai që flet keq për ty. Ai që të bën të vuash. Por ti duhet ta duash sikur veten tënde. Do më thën, të bësh për te atë që do të doje ti, të bënte ai ty, nëse do të gjendesh ti në vendin e tij. Ndryshe, nuk janë të mira gjërat. Ndryshe, ai do të shpëtohet dhe ti mbase nuk do të shpëtohesh dot. Ma dashuria Perëndis, ma derisa më rilindi, më bekoj, më ndihmoj, më pagzoj dhe me frymën e shenjtë. E din se sa të pagzuar me frymën e shenjtë do të vinë kur të betrën bimi i kishës dhe të gjenë portën të mbyllur dhe do të thrasen, Zot, na e hap portën të hymë. Në emrin tënd profetizuam, o Zot. Në emrin tënd bëm mrekullira të mëdhaja. Në emrin tënd dëbuam akoma dhe demon nga njerëzit. Gjithmonë vinim në kish dhe dëgjonim fjalën e Perëndis. Gjithmonë hanim trupin dhe pinim gjakun tënd çdo të diel. Na e hap portën, o Zot. Dhe Zoti do të thotë, kur nuk ju kam njohur. Largohuni ju që keni vepruar në paudhësi dhe në padrejtësi. Çfarë do të thotë paudhësi? Do të thotë bënit veprat në të cilat nuk veproja unë. Donit të bënit vepra të cilat unë nuk i doja t'i bënit. Dhe përse ju bekova, është nga që ju dua, ju bekova. Për se e mbyllit tani portën, është se nuk mund ta te i kaloj dashuria ime
mungesën e drejtësisë tuaj. Nuk mundem që të të llogaris për të drejtë, sepse nuk je i drejtë. Dhe nuk je i drejtë dhe nuk thua se i drejtë je o Zot, por thua i pa drejtë je o Zot. Unë jam i drejtë. Të dashur vëllezër dhe motra. Nuk është prall. Nuk është e thjesht. Nuk është e parëndësishme që të mos mundesh ta durosh, të mos mundesh ta pranosh, të mos mundesh ta shohësh atë të papranueshmin, atë i cili nuk durohet dot. Nuk është e parëndësishme që të mos duash atë ku Perëndia e don dhe don që të shpëtohet mundësisht. Perëndia të na ruaj, Perëndia të na mëshiroj. Sepse shpëtimi jon mvaret në një fire fije peri, pak po bërë kështu, e humbe lojen, e humbe rëmbimin e kishës. Çfarë don Perëndia? Ki kujdes ruhu, kujdes të mos zemërohesh, të mos mpakesh kur dhe për asgjë. Për çfarë do lloj mënyret, qoftë edhe në të drejtën e plot tënden, të denon në humbje të përjetshme. Këtë tha Perëndia. Mos u zemëro, mos u mpak. Ma nuk më donë tjetëri, ai nuk të donë, nuk të donë, por Perëndia e donë. Dhe kështu, ti do t'i ngjash ati që nuk të donë, apo do t'i ngjash ati që të donë dhe ty edhe ate. Dhe fjala thotë, fjala Perëndis, bëhuni imituesit e mi dhe ecni në dashuri si bi të dashur të Perëndis. Imitues të Perëndis bëhuni. Nga që është shumë e zakonshme kjo jeta jon personale apo jeta jon në kish, që është bërë si kronike do me thënë, dhe shumë let krijohet zemërimi. Por sot Perëndia na zbulon dhe na thot se çfarë do lloj trajtet të zemërimit që mund të kesh, çfarë do lloj gjendjet e drejtësisë që të jetë drejtësi e jotja, ka për të drejtuar drejt ferrit. Nuk është të mërshme kjo. Edhe nëse i bën të gjitha në mënyrë të përkryer, nëse je dhe që mendon që mund të jesh, edhe të tjerët mendojnë base se mund të jesh, sikur se Jona, profet i përkryer, çfarë do që bente, i jepte mbarësi Perëndia. Por zemrimi i tij në vullnetin e Perëndis e solli që të jetë larg nga fundi i bekuar. Perëndia të na ruaj. Amen.